Vetëm në dy vite nga makinat e pasiguruara është shkaktuar një dëm që në total arrin 1.3 miliard lek, por që mbetet ende i pashlyer nga kompanitë e sigurimit. Shifra e këtij dëmi u raportua nga kreu i autoritetit të mbikëqyrjes financiare Enkeleda Shehi në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë. Sipas saj, makinat e pasiguruara në Shqipëri zën 26% të totalit. Kreu i këtij komisioni Erjon Braçe kërkoi informacion mbi aksidentet e pashdëmtuara nga Byroja Shqiptare e Sigurimit. Këto janë fonde të detyruara për rastet e aksidenteve me makinat pasiguruara. Unë doja që ne të gjithë së bashku institucionet duhet punojnë në këtë pikë për të ulur numrin e makinave të pasiguruara. E dyta, ky fond nuk mbulohet vetëm nga kompanitë e sigurimit, por i parë edhe i detyruar është edhe ai personi që shkaktoi aksidentin, ai i pasiguruari, ai është detyruesi i parë që duhet të bëjë pagesën e palës së shkaktuar, që i ka shkaktuar dëm. Shehi u pyet nga deputetët dhe mbi rritjen e çmimit të sigurimeve nga ana e kompanive pak javë më parë. Ajo e quajti të pajustifikuar rritjen e çmimeve, duke shtuar se për këtë duhet hetoj autoriteti konkurencës.